jam me Claudio Hoxhën. Përshëndetje Claudio. Përshëndetje Flori. Kënaqësi të kem këtu. Për mua gjithashtu. Edhe je, më shoh një trofej që na ke sjell këtu me vete. Na tregu pa ky trofeu. Për çfarë kategorie është? Atëherë ky trofeu është aktualisht për nivelet të larta, do të thotë ti je kampion kombëtar. Në këtë rast e zotroj unë. Edhe bën pjesë tek tekball, një lojë. Është tekballi. Po, një lojë risi, do të them këtu në Shqipëri. Është një lojë re kudo në botë, mos gaboj, ë? Po, në botë është më e njohur, normalisht, sepse është për hapur më shpejt. Po, është për hapur më shpejt. Këtu tek ne shpresojmë shumë dhe do vi një ditë këtu tek ne që do përhapet shumë. Patjetër. Është shumë interesante dhe ka një specifik të cilën duhet ta luajmë vetëm sportist, normalisht, sepse duhet të jesh një futbollist të dishte pa, të mbash topin pa legjë ose po flasin edhe për tetë volej që mund të jenë edhe goca të volejbollit që mund të kalojnë të luajnë edhe me dorë. Është më shumë mësim praktik, dua të them, e përdorin në shumë ekipe sportive, e përdorin edhe si stërvitje, rrit shumë lart nivelin e teknikës. Tani tekbollin po e lëm përfund me që është një temë shumë delikate dhe kemi ca gjëra për të thënë. Po kthehem pak te ajo që ti bën ndoshta më shpesh. Je trajner crossfit apo jo? Po, po. Tani unë e di me që punojmë edhe bashkë normalisht, e di më mirë po. Ndoshta publiku duhet di pak më tepër për sportin e crossfitit, që është diçka e re edhe kjo. E kuptoj. Atëherë, te pjesa e crossfitit, un ka investuar shumë. Që ditën e parë që jam futur, kam pasur qëllime të qarta për të arritur një ditë që të jem profesionist. Sot është ajo ditë që un mendoj se jam ka arritur diçka. Kam arritur diçka, kam krijuar një grup në një palesër të në Tiranë shumë të njohur dhe me komoditet shumë të lartë që quhet Urban Fit, dhe gjej mundësinë t'i falenderoj për mundësinë që më dha. Patjetër. Aty kam krijuar një komunitet shumë të madh. Dhe sërish i përshëndes dhe i falenderoj që më kanë besuar, edhe kemi ecur goxha mirë, çdo ditë rritemi na një person më shumë. Qëllimi ky është që ne t'i japim mesazh sensibilizues në zonën ku ne përfaqësojmë në Tiranë, edhe jo vetëm aty, por na afrohen edhe njerëz të tjerë që i japim mundësinë të vinë në çdo cep i Tiranës apo Shqipërisë. Përpiqemi shumë, bëjmë gjëra të bukura edhe e rëndësishme është profesionalizmi. Profesionalizmi nuk mungon. Për ata që nuk e dinë, crossfiti ndryshon nga palestra normale? Po, po, normalisht. Në palestra normale ndryshon 100%. Domethënë është një sport, po të flasim, shumë intensiv. Një sport që brenda një orëve ketë programuar çdo gjë nga trajneri. Edhe ti kap gjithë muskujt e trupit. Në një program nuk është se ti merresh vetëm si fitnessi, sot jemi duke punuar për këmbët, nesër për krah. Aty i kap gjithë trupin, edhe nuk është. Jemi aktiv ndoshta. Jemi aktiv, po nuk është shumë e rëndësishme pjesa e bukurisë së jashtme. Sot njerëzit po kuptojnë në çdo vizitë që bëjnë, na njerëz klient që un kam aty në përditshmëri. Po kuptojnë që nuk është shumë e rëndësishme dhe bukuria e jashtme që ti jep fitness. Ajo që unë gjithmonë këshilloj aty edhe shof që jep shumë progres crossfiti është energjia që ti jep. Energjia psikologjike, ana tjetër është pjesa e mushkrive, funksionon shumë ndryshe se që mund funksionon të në përdiqëmërin tonë. Do të thonë ka një do të shoh më rezistent. Bravo, më rezistent gjatë gjithë ditës, edhe në fund të ditës shoh dhe vin me shumë qejf. Aty kuptoj që këta njerëz kanë diçka shumë të madhe që po përfitojnë, se nuk është vetëm kjo pjesa e. Aty punon edhe trajner personal apo jo? Po, te pjesa personal pastaj është diçka tjetër që merresh me specifikën. Merresh me personin. Futesh më në detaje. Më në detaje i përgjigjesh për një orë të caktuar për çdo gjë që personi kërkon, dikush kërkon mos ketë shumë intensitet, dikush kërkon secili ka sipas trupit vet, si gjithë vet. Bravo. Por që nuk është se çdo gjë që shohim televizor, pak në gocat në përgjithësi, femrat. Po. Çdo gjë që shohim mund ta bëjmë, është për mua është absurde. Çdo njeri ka ndjek gjithë programin e tyre që nga ushqimi, që nga stërvitja që bëjnë. Bravo. Dhe unë i them me pasërti më të madhe se çfarë mund të arrijë ky person, nuk ka nevojë më për gënjeshtra apo për të mbajtur peng kot një person kur nuk mund të arrijë dot atë që tregon foto se ajo gjëja që kanë është se nuk janë marrë ndonjë me sport dhe vin të tregojnë një foto, do të bëjmë si kjo. Realisht ato që thon po mund të bëj për mua është gënjeshtër. Po për një muaj bash. Që nuk asnjë fëmijë 5 vjeç nuk mund ta besoj. Por që mund të bësh diçka, mund ta arrish,
Por sipas konstruktit tën. Ndoshta edhe këto tipa të ke parasysh një muaj para plazhit shkojnë në palestër dhe thonë, "Shikoj, do jem gati për verën." Bravo. Dhe këto janë ato tipa për shembull që mund të gjejnë vetë tipa të të njësoj, që mund të që jo, mund të gjejnë trajnera të njësoj që janë pa unë që i mbushim me gënjesh ato. Bravo. Nuk është se mendoj se ka shumë, por unë për vete nuk hy tek ajo kategori. Unë çdo njerëz që kam luajtur, jam munduar t'i shpjegoj të vërtetën, kush e ka kuptuar vazhdon sot tek kësaj dite prej 2 vjetësh që jam unë aty, kush e ka kuptuar? Ka ikur dhe ka gjetur rrugën tjetër. Por që mendoj më e mira është edhe jetë gjatësia që tregon shumë realist me njerëzit sepse patjetër, i sinqertë. Bravo. Edhe se çdo gjë shkon okay pastaj. Tani përveç kësaj pune, crossfit-i, edhe mësuesi i edukimit fizik apo jo? Po. Po kjo punë si është? Atëherë, diçka, do të ishin kontrast i madh që të fillosh në mëngjes punosh me fëmijët, domethënë mësues, unë kam sakrifikuar shumë për të mbaruar një shkollë të lartë, si çdo njerëz, si ju, normalisht. Si fillim me nisëm e idenë se ta kemi si shkollë. Ta bëjmë. Por rrugës jeta ndryshoi se do të ndalen tek pjesa që qëllimet e ëndrrave të para kanë qenë për të qenë futbollist, si çdo sportist edhe çun shqiptar, një futbollist i madh me ëndra, gjitha këto. Pastaj ku vjen një moment që kupton që deri këtu është mundësia, ti kalon në hapin tjetër që është shkolla, mendoj është gjë më kryesore. Edhe u ndala dhe u fokusova dhe kam sakrifikuar shumë tema se shumë për ta arritur dhe tani duke gjithë se 10 vite sakrificë për ta marrë si shkollë, mendova ta ushtroj si profesion dhe mos ta lëm mbas shpinë dhe të vazhdoj diçka tjetër që s'ka lidhje me mua. Përveç se e du shumë si profesion, e du shumë të merret me fëmijët i dua shumë realisht, më pëlqejnë. Edhe punoj me pasion. Unë për momentin jam në një shkollë private, më pëlqen se ka kes llogarie. Në momentin që kam takuar drejtorin, drejtuesit aty, po. Më kanë hapur derën dhe jam kam qenë shumë i kënaqur. Kristaj Qerama që është shkolla, ton kam mund Parisit. Do t'i falenderoj për mundësinë që më kanë dhënë. Jam shumë mirë edhe punoj me një mbështetje të masë të madhe nga e prorët e mi. Kjo gjë më ka pëlqyer dhe kam kërkuar gjithandej. Tani që e gjeta, shpresoj mos ta humbas. Domethënë, pjesën e mbështetjes që të duan sportin. Jo shumë shkolla e duan sportin. Aty e kam gjetë veten, e duan sportin, më kanë dhënë mundësinë për të bërë projekte të ndryshme, të gjitha ato që na mbajnë gjatë dhe me sepse është shkruar, bravo, sepse shkruan një ide mësues edukimi fizik gjithandej, ama se mësues edukimi fizik ti sepse jep një tokë. Po s'duhet të ekzistojë kjo gjë. Unë mendoj që kur e ke mundësim se mos ta japësh gjithë atë energjinë tënde pozitive, sepse ai fëmijë, ai prind ka besuar dhe do me vërtet të di fundit është ti po i ofron diçka apo i ofron bë të sigurt të ditëm atë në fund të vitit shkollor ket më pasoj topin voleybol, pasoj basketbol, gjëra minimale, të ditë të luajmë futboll. Ose më pak ta thjesht të jetë formë, të mbajë të energjinë. Të jetë aktiv, sepse nuk janë pak, janë 3 herë në javë. 3 herë në javë normalisht për një fëmijë që të mësoj të vrapoj, të mësoj 2-3 gjëra të tjera dhe ne e bëjmë me shefin më të madh. Po pa arritur këtu, ke patur ndonjë karrierë futbolli para se të shkoje këtu apo jo? Po, e vërtet, e vërtet. Shiko, e nisa, ndonëse si fëmijë, kam shansin të përshëndes se nuk e kam bërë ndonjëherë, babain tim. Patjetër. Me që jemi në Makedon mundësin, quhet Viktor Hoxha. Do ta përshëndes, se ti jemi njohës dhe fal ti e kam nisur, domethënë kam dashur si fillim të bëj të lumtur sepse e donte shumë futbollin. Ka pas ëndrrën e vet, ishte futbollist, por fatkeqësisht babai vetë se ka lënë kohën e verit. Edhe e përcolli tek unë atë mesazh, dëshirën, unë e kuptoja ansitë e tij dhe u përpoqa shumë. Ja dal. Domethënë Loza në katërdhjetë të dytë, u bëra kampion në qytetin ku jam rritur me Malia. Dolëm katërdhjetë të parë, Loza 7 vjet këtu. U përpoqja, nuk e di se çfarë kanë bërë, kanë fjetur nëpër stadiume, kanë nuk e di 3 ditë stërvitje katër. Po që babai nuk e bën krenar më. Deri diku po. Doja domethënë ajo që plotësova të drejtë. Atë e ndoqja pjesën e sportit, por dëshira ishte ta cekja pjesën e elitës, ishte Superliga, por fati nuk ishte me mua, se pësova një dëmtim në ditë mija më të mirët në katë të parë, ku kam qenë nga lojtarë pikant. Aty pësova një dëmtim shumë të rëndë, kam dhejt një vit jashtë fushave, pasaj shumë e vëshirë për të rikuperuar. Normalisht. Me pak fjallë, arrita dhe i diku diçka të knajshme, edhe nuk e di, tani duhet pjotur a i ku di unë, e shi knajshur a i. Po kërë kujton, ke një moment nga futbolin, do shë një dit që e mban mend më shumë nga tjerat? Më mungon shumë shoqëria. Ku vinin për grupi gjikisht. Bravo. Çdo lojtare ka këtë, pyet këtë duash. Domethënë ai moment kur vinim ndeshje jashtë ose ku mbiveshim me ekipin ishte fantastike fare, sepse aty domethënë kaloni mirë, aty, po. Bravo, aty ishin vetja, aty kishte humor, aty kishte batuta, aty kishte gjëra që ngelen përjetshme, kupton?
ishte shumë bukur dhe në fund të ditës të gjithë bashk ishim për një qëllim. Normalisht. Po tani un dua të prek edhe atë temën më kryesore ndoshta. Kemi trofeun e tekbollit aty. Një trofe kampioni kombëtar, duhet thën. Po, po. Prandaj duhet vëllë një këngë nga këto këngë të kampionëve, më që e meriton. Po dua di edhe më tepër fakt. Ky trofeu që kemi këtu, kampion kombëtar i tekbollit. Po, vërtet. Çfarë do të më thënë për ty ky trofe? Sa i vështirë ka qenë për tu arritur? Atëherë, kur ka ardhur në fillim, nuk do të gaboj të vitet, ka disa vite, kur ka ardhur në fillim, unë me një mikun tim që sot është presidenti i tekbollit, Ardi Cani, e gjej mundësinë ta falenderoj. Më dha një mundësi ta prisin së bashku. Unë kam qenë i pari, një nga të parët. Ardi Cani u përpoj shumë ta sillte, e arriti atë qëllimin e tij dhe u përpoj pastaj ta kthente në federatë. E kuptoj. Edhe përpiqet vazhdimisht, është shumë aktiv. Edhe kam qenë i pari i cili kam qenë në krahun e djathtë të Ardit. Edhe kemi pritur të tabel, kam filluar ta njoh vetë si fillim çfarë është kjo gjë. Duke lozur, kemi bërë edhe në sheshin e Tiranës një promocion kur ka qenë atëre mbi 100. Perfekt. Po, gjithë shumë dëshmëri e sporteve dhe kemi dalë aty dhe kam jam ndeshur lojtar Superligë, me lojtar të shumt edhe rrugës gjatë tillë dhëtimi dhe kuptova që kjo lojë paska ardhur për mua këtu ja posha dhe Ardit. Unë du të marr pjesë kur të bëhet kampion i kombëtar, sepse përveç se jam kryetar shoqate i shoqatës time, patjetër, që quhet Tekboll Force, unë vazhdoj të mbaj titullin. Domethënë para disa ditësh u bë edhe kampion i kombëtar këtu në Tiranë. Edhe luftova shumë, domethënë mezi kam pritur ta kem këtë trofe realisht. Për mua është e rëndësishme, për këtë do që sa njef nuk është fare e rëndësi. Por sot jam përfaqësues i Shqipërisë në botror kur të shkojmë. A luat botrori tekbollit? Po, domethënë ti profesion Shqipërinë tekboll. Po. Perfekt. Po. E keni këtë vit? Besoj brenda vitit po. Akoma nuk ka dalë data e caktuar. Jemi në kontakte. Por në momentin e parë që do marrim, do t'u njoftoj ty të parë. Domethënë kontari është shkuar në European, ti ke shkuar në botror me tekbollin, ëh? Është viti. Është viti, po më qen përmendë kontaren. Tani do dila vet këtu, më thon drejtën. Do thoj e kampion kombëtar i tekbollit. Po. Është një disiplinë në vetë normalisht. Po edhe kombëtari ka treguar që teknikën e ka të lartë. Shumë. Ndoshta a mund ta provojë veten një kundra një ndaj një lojtari me kombëtaren? Okej, okay, përpara se ta çoj te përgjigjja që kërkon, unë në vrat par jam krenar një herë si tifoz. Normalisht, gjithë jemi. Ti falenderoj gjithë kombëtaren shqiptare, na ka bërë krenar, jemi të lumtur. Ajo që unë kam pasur rjedhull që në fillim ka qenë në kohën e fëmijërisë, du ta përmend, sepse ka mundësinë, është Lorcana, tani nuk është më, tani është një shembull në mënyrën tjetër të tij, si lojtar, si që nërmbojtës, si janë dhe unë, po Loriku ka qenë një idull imi në fëmirin time. Pastaj më mbrapa e kam takuar dhe nga fër kam parë që është një djallë zotëri. Pjesa tjetër që kanë nxjerrë kombëtarja është Andi Lila, shpirti gazë, si ka të reguar në kombëtare është... Ka të reguar dhe grindin e ti që lufton dhe për fanelën dhe rëfon. Është vla jonë, shoku jonë, e gjimë rasta, përshëndesim Andin. Ajo që unë kërkoj tani të vetë të fundi është realisht do ishte shumë gjë e bukur për mua, po unë do të shpallë këtu live në një sfidë. Po, një sfidë me vërtet, duke dorëzuar trofeun nëse do arrinte një lojtar i kombëtares. Unë do t'i përfshija të gjithë, por duke qenë se ke një emër konkret. Pra, kam një emër konkret që është Berati. Berati Xhimshiti. Po, Berati kërkoi live nëse do ta dëgjoj. Do të kemi një sfidë live me Berati Xhimshitin për tekboll. Po, edhe arsyeja pse, domethënë, pse Xhimshitin? Po, pse Xhimshitin? Arsyeja është sepse realisht jemi të dy që në mbrojtës, edhe kjo lojë për ata që e njohin shumë mirë, duhet të jetë shumë mjaft në gjytjet me kohë patjetër. Që në mbrojtës atë kanë të gjithë. Besoj se edhe Berati e ka shumë. Do ndihmonte ndoshta. Do ndihmonte. Do të rivalin do të fortë rivalin. Bravo, dhe do e favorizonte. Edhe un jam i gjytësimi me kokë realisht, prandaj jam dhe kampion sepse e njoh shumë një situatën tek lojë. Dhe mendoj se Berati do ishte një gjetje e piketuar nga unë, por pa i mohur gjithë lojtarët dhe respektin e madh që kanë për të gjithë. Sfida është e hapur. Për gjithë lojtarët, domethënë, për gjithë lojtarët. Nëse një lojtar ka dëshirë të provojë veten me ty. Përveç se janë. Është okay. Është okay për mua, përveç se janë lojtarë të mëdhenj dhe janë kampion kombëtar,
Pse mos jetë në njëri kampion ta treshi i trofeun direkt kampion i tekbollit. Kush do doje? Kemi një sfidë që na filloi direkt nga studio. Dhe çfarë doja? Çfarë doja ndryshe? Nëse me Berati do ishte mundësia që unë ja kërkoj në si tifoz në radhë parë. Patjetër. Si dëshirë e madhe. Që ndjekim me shojmë fush normalisht. Dhe respektin e madh që kanë për gjithë çunat, ajo që do doja të thoja ndryshe është nëse nuk më merr kupën do t'i marr formën. Domethënë do ndodhi. Nëse fiton Berati, do merr ti kupën. Merr medaljen dhe është kampion kombëtar. Po nëse fiton ti, merr fanellën Berati. Po direkt. Ky është dilli. Direkt live, po direkt live. Dhe jo vetëm Berati. Domethënë është një sfidë e hapur. Çdo lojtar kombëtares apo futbolli që dëshiron. Ti ke hapur një sfidë, je kampioni kombëtar tek bollit. Kjo ishte ajo që të kam. Një përballje tek, kush fiton? Po. Ti ofron trofeun ata fanellën. Bravo, direkt. Perfekt. Ju ftoj të më ndiqni, ju ftoj të jemi pjesë e kësaj gjëje bashkë me ju. Patjetër. Meqenëse ishte një nismë këtu tek ju dhe do ta çoj me ju deri ku do në një nivel tjetër. Në një nivel tjetër. Po mendoj se do të kenë shumë vështirë me mua. Ne do ishim dakord edhe ta filmonim gjithë dhe ta bënim një lloj seri këtë gjë. Po, do ishte interesante shumë, do ishte shumë e bukur, do ishte diçka e re që të gjithë duan, jo vetëm unë. Kështu që tani ne presim vetëm përgjigje nga çdo lojtar, nga Berati i parë, po nga çdo lojtar që dëshiron një sfidë me ty. Po, na Berati pres përgjigjen direkt, duke qenë Flori në mes. Edhe jam gati kur të doj, sidomos mbasi të jemi dal në Europian që është e sigurt, unë e kam të ndjesi shumë fort, do jetë si ajo që është ambitor kjo gjëja që po tani që të prek dhe Europianin. Ti e ndjek kombëtaren pse patjetër apo jo? Po normal. Gjermani, ke menduar shkosh? Kam menduar të shkoj si tifoz. Po. Tani pse mos bëjmë të hapim me tekboll? Do të mendon edhe tekbollit ti di lloj një lloj loje që do jetë aty kur duhet kombëtare. Pse jo, diçka që edhe Federata Shqiptare e Futbollit po ta dëgjonte dhe po ta shikonte me një sy tjetër që nuk është pa deri më sot. Mendoj se do ishte diçka që asnjë ekip tjetër nuk e ka sjell. Patjetër. Gjë më të bukur nuk ka. Unë si tifoz jam automatikisht i vajtur në Gjermani. Por do ishte akoma bukur të japim ide tona se një lojë njerësi një gjë tjetër. Un jam i hapur. Varet se çfarë mendon që me duke qenë kampioni tek bollit, po ta them këtë pyetje. Mendon që ke patur mbështetjen e duhur deri tani për qendrën këtu? Jo. Po mbështetjen do e vetëm ajo që mbështetja ka qenë Ardicani, ka qenë stimulus shumë i madh. Edhe vazhdon të jetë për të gjithë, jo vetëm për mua. Nga pjesë tjera jo, nga pjesë tjera jo dhe çuditërisht ka pasur dhe raste që më kam kërkuar të ngrej zërin, e kupton? Të flas këtë gjë që duhet parë. Pse s'duhet të tërheqë vëmendja, e kupton? Nuk është pak ti jesh një kampion kombëtar. Po çon Shqipërinë botëror. Çon një kategori më vete. Çfarë fushë është? Është e shaut, është e ping-pongut, është. Është sport vetë. Është sport që sot njihemi në këto kushte, nëse mund të jetë shumë masive, kupton? Patjetër. Po përhapet kudo botë. Po përhapet kudo, dhe është diçka, është një mesazh shumë i mirë për gjithë të rinë. Të paktën shoh që futbolli po merr për masa shumë ndaje. Në kombëtare duhet të ishte automatikisht si fushë, kupton? Po. Tek bolli në të gjitha brezat, U11, U17, U21, edhe kombëtare e madhe, e kupton? Se dikur kemi lozu me rjetë se s'ka pasur, kemi improvizuar, qa s'kemi bërë, ku se sot janë gjitha mundësit. Kjo është kategori më vete tani. Është kategori më lartë, ku ne mund ndjekim dhe hapat e botës. Tani, ne prekëm gjitha temat, nga tekbolli, nga crossfiti, edukimi fizik, ndoshtë atë të gjërë që bënë kohën e lirë, a del koha dhe për familjen, nuk e di si a del me gjitha këta. E, kjo më mungon shumë. Po, kjo më mungon shumë, por... Prapë, citoj, një merit madhe ka bashkëshortja ime. Ta falenderoj se e meriton të masë shumë, edhe jam shumë minjose që për të dy fëmijët e mi dhe gocën edhe çunin është shumë e përkushtuar dhe ma ka lehtësu shumë të masë shumë psikologjikisht punën, sepse është sigurisht shumë e madhe për mua, pavarësisht se mungesa e madhe ndihet, por përpiqem të gjithë këtë gjë që bëj është për ato dy fëmijë si çdo gjë. Po ti punon edhe për veten edhe për familjen që është vërtet. Fundit do të arrish më të mirën tonë. Synimi dhe qëllimi im e arsyeja që jetojmë çdo prind që e din ju nuk jeni bërë akoma kur bëni do e kuptoni që çdo gjë që bëhet edhe suksesi im është i atyre, edhe puna ime është patjetër. Benefiti atyre dhe çdo që bëhet vetëm për ato. Patjetër. Ky ishte një mesazh shumë i mirë që e mbyll këtë pjesë parë, po unë doja të mbaja nëse do
edhe në pjesën e dytë që kemi një temë për shëndetin, ndoshta ti na ndihmon pak me mendimet e tua. Ta kuptoj, nuk është pjesë nëse do, nuk mash kënaqësi, kështu që vetëm pak melodi të mira tani, kthehemi prapë në pjesën e dytë bashkë. Okej, faleminderit.